E dyta, është integrimi Europian i Shqipëris. Unë kam dalë me studentët e gjithë Shqipëria si Europa. Unë kam shkuar në takim me Ramizarin atje bashkë me ata tjerë dhe mendonim që do të shkonim në spaç më shumë se sa do të ktheheshim fitimtar te qyteti studenti. Dhe po kështu, e gjithë angazhimi im është Shqipëria faktor stabiliteti në Ballkan, miqësi me fqinjët. Kush e do Shqipëri një koloni që të pastroj lek? Një koloni që të jetë bazë operacionale e krimit organizuar ndërkombëtar. Lexoni raportet ndërkombëtare. Një Kolumbi në Europë, apo s'kemi nevojë, Kolumbia mbollë kanë një Kolumbi atje ku e kanë, edhe shpresojmë që ajo të shpëtojë nga Escobart që kanë ngelur atje. Dhe një vend që të krijojë probleme në Ballkan, mua më ka kundër. Si presidenti i Shqipërisë, po vetëm si president, po më radh parë si Ilir Meta. Kjo duhet të jetë e qartë.